punës. Që do jem sa më koncis për vendimet që kalojmë sot edhe ndoshta një rezume shumë të shkurtër për të kaluar pastaj në deliberimin e diskutimin që ne do të bëjmë bashkë para se të marrim votat e nevojshme për vendimet e qytetit. Kemi 8 projekte kryesore për 2019 që të jemi të qartë, edhe pse është një vit zgjedhor, jemi shumë të fokusuar që projektet që janë nisur të kenë vijimsinë e tyre dhe të impaktojnë sa më pak nga ajo dallëdia kolektive që na kap në kohë fushate. Unë besoj që ne patëm një eksperiencë shumë të bukur në 2015-ën, ku Tirana kishte një fushatë qetë edhe puna eci përpara. Ndaj dhe pavarësisht atij 30 ditëshi, fokusi do të jetë në këto 8 projekte kyçe. S'pari janë 17 shkollat e reja, tani që janë shpronsuar dhe kanë kaluar dhe VKM-t e transferimit pronave për gjithë nevojat e bashkisë, edhe një pronë që na kaloi nëpërmjet Ministrisë Mbrojtjes dhe Presidencës nga plani përhapjes për një shkollë të fundit që kishim mbetur për zonën e Laprakës, është në përfundim si procedurë, dhe besoj që më në fund mund të shikojmë frutet e para të projektit të 17 shkollave të reja. Hartën e dini dhe besoj për shumë prej komuniteteve që keni përfaqësuar në këtë këshill, keni mundësi që pavarësisht partive politike që përfaqësonit, mund të ktheheni me kokën larë dhe themi që të paktën për çështjen e shkollave nuk do bëjmë debat tani që kanë filluar shkollat e reja. Tjetra ka të bëjë me vazhdimin e bulevardit të ri dhe të lumit të Tiranës. Sapo kaluam një inspektim nga gjithë kolegët tanë nga Abu Dhabi, jashtëzakonisht kënaqur për faktin se si rikuperuam në kaq pak kohë një projekt që kishte nisur prej vitesh. Jemi në diskutime me ta për dizajnin e sheshit final, që segmenti nga një shesh ceremonial që është në Tereza deri në sheshin tjetër ceremonial që do të jetë tek prerja mes lumit edhe bulevardit, të jetë po ashtu një hapësirë dinjitoze. Pra për të parë segmentet nga fillimi në fund dhe sigurisht pastaj për të filluar balancimin e Tiranës nga i stacioni trenit deri tek bregu lumit. Projekti tjetër është projekti i pyllit orbital. Duhet i falenderoj publikisht jo vetëm këshilltarët, por të gjithë ata qytetarë të thjeshtë, edhe sot shumë prej tyre, pavarësisht shiut, që kanë dhuruar pemë për një projekt të tillë, ndërkohë që ne sapo kemi saktuar me kooperacionin italian ndarjen e 23 zonave ku ne do bëjmë mbjelljet masive, që është e gjithë gjurma e pyllit orbital, themi për ato që quhen mbjellje industriale, pra jo më me kontribute, po mbjellje me 10 me nga 20.000 për të siguruar që konturi i plot i pyllit orbital përfundon në mandatin tjetër, dhe siç kemi planifikuar deri në 2030 ne të kemi në mënyrë inkrementale realizuar mbjelljen e 2 milion pemëve brenda afatit. Ndërkohë, kaluam në buxhet dhe do të fillojmë shumë shpejt punën tek kopshti zoologjik për gjithë ata që janë merakosur për lajmet sensacionale të arrinjve aty, nuk janë të Bashkisë Tiranës, jemi në ruajtje të atyre që u sekuestruan nga fieri. Dhe për sa kohë që po ju bëhen letrat nga organizata Katër Putrat, do vazhdojmë t'i mbajmë Tiranën, është më mirë t'i mbajmë Tiranën se sa t'i kthejmë ku ishin në fier. Po kjo për ta sqaruar dhe pastaj do të jemi gjithë bashkë për të filluar investimin në kopshtin zoologjik të Tiranës. Ndërkohë do të fillojë shumë shpejt nga puna terminalet i Farkës edhe i kthesës Kamzës. Tek i kthesës Kamzës jemi në diskutime me ministrinë që ne të inkorporojmë brenda terminalit autobus të bashkisë edhe stacionin e trenit të Ministrisë Infrastrukturës. Sot kemi pasur një takim teknik, po prapë mbetet një nga projektet strategjike që ne do ta fillojmë këtë vit. Dhe ajo që është, le të themi, një nga projektet që e kam më për zemër, ka të bëjë me rihetsimin e piramidës për ta kthyer në një qendër për të rinjt dhe fëmijët për teknologjinë e informacionit. Javën tjetër kemi mbledhjen finale të dizenjos edhe të planeve arkitekturore të transformimit të piramidës, si pjesa jashtë ashtu dhe pjesa brenda, dhe pastaj do të fillojmë me punën. Nuk ka asnjë dyshim që edhe për Bashkinë e Tiranës, e gjithë ndjeshmëria që u ngrit nga debatet me studentët ka qenë një temë jashtëzakonisht e rëndësishme. Sigurisht, profili dhe përfshirja e bashkisë është e limituar tek çështja e konvikteve. Qeveria po piloton për herë të parë që t'i japi konviktet një bashkie ta administrojë, pra nuk është e vërtet kjo për Durrësin apo për Shkodrën apo për Korçën apo për Gjirokastrën, kështu që Tirana është eksperimenti i parë, edhe siç keni parë, kemi nisur kantierët e ndërtimit në qytetin Studenti, janë me dozë skelerit, 8 ndërtesat e para pothuajse janë rrëzuar me themel kur vjen puna tek lënia vetëm e skeletit bazë dhe për të bërë të gjithë punimet e brendshme nga e para. Ndërkohë kemi pasur përveç përfshirjes bashkisë donator tuaj siç ka qenë Tika, siç është KFV-ja që do të marrë gjithë pjesën tjetër të mbetur të ndërtesave për të siguruar që teksa përgatitemi për kampusin e ri,
ne të kemi vënë vit paktën ndërtesat ekzistuese. Plani i punës për gjithë ata që na kanë ndjekur ose që janë këshilltar bashkiak të njësisë 2 dhe kanë ndjekur si proces është, për sa kohë që studentët janë aty, do të punojmë vetëm në ambientet e brendshme, të përbashkëta, që do të thotë dushet, nyjet higjieno-sanitare, sallat e studimit, korridoret dhe hallet dhe le të themi veshjet nga jashtë, që pastaj kur studentët lënë korrik për pushime, dhomat e tyre, të kemi mundësi që ne të ndërhyjmë në dhoma falë edhe një fondi emergjence që na dha qeveria për të bërë ndërhyrjet në dhoma në momentin që studentët i lirojnë ato. Sigurisht, ky është një debat që ka zgjuar shumë emocione, ka dhe nga ata që thonë nuk i duam ne këto dushet. Tash larja është me dëshirë, ne kemi detyrë t'i bëjmë, nëse ka ekstremistë që për inat nuk duan asgjë, ky është vendimi i tyre, por detyrimi ynë është që ne t'i bëjmë të gjithë ato që kemi premtuar dhe si bashki pjesën tonë të paktit me universitetin. Ky është dhe një apel për ju, nëse njihni njerëz dashamirës, kemi pasur njerëz që dhe kemi vlerësuar me simbolin e mirënjohjes së qytetit, pa bindje politike, pa asnjë afilim, dikush dhuroi dyshek, dikush tjetër pemë, dikush tjetër një okulist dhuroi një sallë leximi, kështu që kemi pasur një bujari të jashtëzakonshme. Siç ka ndodhur fundi edhe me çerjet dhe me kopshtet edhe me pyllin orbital. Nëse njihni njerëz tillë, na i adresoni dhe të kemi mundësi sipas takatit marrin dhe ata një pjesë. Domethënë mirë është me qenë me studentët, por është akoma më mirë për studentët. Pra dhe të bëjmë diçka konkretisht dhe besoj që me njohjet që keni apo dhe në komunitetin tuaj, kush ka mundësi, le të na japi një dorë dhe do e vlerësonim jashtë mase. Ndërkohë, kemi mbaruar me gjysmat e konvikteve, fola tani për çdo studentit, me gjysmat e konvikteve tek inxhinieria e ndërtimit dhe jemi në përfundim edhe të konviktit parë tek mjekësia, aty janë më pak, janë 2, dhe pastaj do të fillojmë konviktin tjetër në momentin që mund të përdoret konvikti i parë i mbaruar edhe për sallat e leximit. Kemi disa lajme të tjera për qytetin, një e prezantuam dje, si bashki për të evituar dhe radhët e kartave të identitetit, kemi shtuar dhe kemi marrë me qira ambient të shtesë për t'ia ofruar kompanisë private që merret me emetimin e kartave. Dje hapëm duket 304-ën tek rruga Bardhyl, do t'i çiftojmë njësit 1, 2, 3, 4, 5, 6 dhe kështu me radhë, për të krijuar ambiente të përbashkëta dhe holle më të mëdha. Pra vetëm dje për 304-ën kemi trefishuar kapacitetin e dhënies kartave. Lajm më i mirë dhe qetësues është fakti që qeveria ka nisur nismën për ta bërë zgjatjen e afatit të kartës deri në datën 31 dhjetor 2019 dhe do të bëhet me një amendim në ligj që Ministria e Brendshme do t'ia çojë pastaj parlamentit. Kjo besoj qetëson të gjithë për të mos u shtyrë dhe për të mos pasur ato radhë që kemi pasur. Pritej, siç kishte radhë kur ishte dita numër 1 e marrjes kartave në 2009-ën, ashtu dhe në 2019-ën ishte fluksi i atyre që e morën kartën të parë. Me këtë relaksim që i bëhet situatës, duke lënë afatin e 31 dhjetorit, uroj që të keni mundësi dhe t'ia komunikoni komuniteteve tuaja që ju kanë zgjedhur për ta marrë shtruar dhe për t'i dhënë më shumë prioritet të moshuarve ose dikujt që i duhet karta për jashtë dhe vlefshmëria tregohet në kartë dhe jo në ligjet që vlen vetëm për Shqipëri, kurse ne të tjerët ose ata që kanë punë vetëm në Shqipëri nuk e kanë me ngut kartën, për sa kohë që deri në 31 dhjetor kemi kohë gjatë pranverës dhe verës për të marrë kartat. Nëse ka probleme tjera, ashtu siç na keni sinjalizuar, nëse duhet shtojmë sportel ose të marrim zyra ekstra, na e bëni me dije, po duam të kaloj le të themi java e parë e ambienteve të reja për të testuar pastaj se si shkon çështja e fluksit. Tek çështja e kartave ka qenë një shqetësim i ngritur edhe me studentët, për çështjen e kartës së studentit. Kur kemi kandiduar gjithë bashkë për Bashkinë e Tiranës, nuk kemi pasur universitetet me ligjin e ri dhe me pavarësinë dhe autonominë që ato morën. Kanë qenë universitete striktre shtetërore. Dhe tham, me sa këto universitete janë shtetërore, fare mirë e bën bashkia kartën e studentit. Ne kemi sot 6.000 staf të bashkisë, se cili kanë kartën e tyre. Nuk besoj që një bashki që ka mbaruar aq punë vjet ndryshim apo prodhon dot karta. Me ligjin e ri, përgjegjësia e kartës studentore, pra përgjegjësia e emetimit të një identifikimi me logon e universitetit tënd, është e universitetit. Kur dikush do pavarësi, me pavarësim vjen dhe privilegjet, pak, po shumica janë përgjegjësitë. Një prej përgjegjësive është kur unë kam qenë në universitet, edhe në Amerikë dhe në Angli, kartën e Grand Valley ma dha Universiteti Grand Valley. Kartën e University of Sussex ma dha University of Sussex. Nuk ma dha as Brightoni, as Grand Rapids.
Kjo do duhet ndodhe edhe në Shqipëri. Megjithatë, kam ofruar gatishmërinë time, edhe me Ministrinë e Arsimit, edhe me Universitetet e Tiranës. Nëse universitetet nuk e emetojnë dot, kthehemi ke plani fillestar dhe i bën bashkia për 1 javë. Nëse dyshohet shërbimet, atëherë duhet t'ju listoj faktin që ne, për sa i përket shërbimeve për studentët, ky këshill bashkiak e ka bërë detyrën e vet, sepse dhe kur ka miratuar tarifat, i ka bërë në të njëjtën mënyrë. Ja cilat janë 40 shërbimet që përfitojnë studentët me ose pa kartë studenti sipas universiteteve. Transporti publik, aboneja studentit ka vlerën 600 lekë për 1 muaj, ndërkohë që është 1600 lekë çmimi standard. Muzeu Historik Kombëtar është 60 lekë, kur çmimi standard është 200 lekë. Për studentët shtëpia me gjatë është 210 lekë, çmimi standard 700 lekë. Bunkarti është 300 lekë, çmimi standard 500 lekë. Kulla e sahatit dhe muzeu për krahati janë falas për studentët, kurse për turistët 200 lekë. Muzeu arkeologjik është 100 lekë, kur çmimi standard është 300 lekë. Muzeu i Shkencave të Natyrës është 50 lekë, Muzeu i Forcave të Armatosura është falas, Muzeu i Bankës së Shqipërisë për studentët është falas, Muzeu me zura është 100 lekë, çmimi standard është 200 lekë. Galerit, Galeria Kombëtare e Arteve është 100 lekë, çmimi standard është 200. Për studentët, Galeria Fab është falas, Galeria Z është falas, Galeria Kalo është falas, Galeria 70 Contemporary Art falas, Bazament Art Space falas, Kodi është falas, Art Gallery Rira është falas, Vivant Gallery është falas, Tirana Art Lab është falas, ICAS-ja International Interactive Contemporary Art Space është falas, te qendrat kulturore, Teatri Kukullave, kur merret për evente studentësh është 5000 lekë ora, çmimi standard për sallën është 15000 lekë ora. Teatru dhe kinema, Teatri Kombëtar dhe Art Turbina, për studentët janë 150 lekë, çmimi standard është 300 lekë. Teatri Kombëtar Eksperimental Kujtim Spa i Vogël është 200 lekë për studentët, çmimi standard 500 lekë. Teatri Metropoli i Tiranës është 300 lekë për studentët, çmimi standard 500 lekë. Kinema Millennium është 400 lekë, çmimi standard është 500, Imperiali 450 lekë, çmimi standard 500, Kinema Cineplexi 2D 450 lekë, çmimi standard 600. Tek APR-ja, përdorimi i hapësirës reja është falas, kurse për aktivitete komerciale biznesi është 20000 lekë ora. Në parkun e Matli i Qenit artificial Tiranë, fushat sportive janë me 50% discount, kopshti zoologjik është 100 lekë e kështu me radhë. Shërbimet falas tjera që ofrohen nga Bashkia Tiranë, qendra multifunksionale TEN, salla është falas, bibliotekat e lagjeve, çdo student i pajisur me një dokument që tregon që student librez apo regjistrim, regjistrohet në çdo bibliotekë dhe shfrytëzon hapësirat për lexim dhe internet falas. Sheshet publike, çdo student apo grup studentësh të pajisur me një dokument që tregon që janë në universitet mund të zhvillojë aktivitetet e tyre në sheshet publike falas. Pra, çfarë duhet ilustroj me këtë? Për sa i përket përgjegjësisë të këtij këshilli, s'ka rëndësi bilet tona, ky këshill sa herë që ka pasur një tarif e ka bërë këtë. Nëse ka ngelur ke kush emeton kartën, mjafton të na japin me shkrim universitetet, rektori përkatët të thotë unë vëlla nuk e emetoj dot, ama bën Bashkia e Tiranës dhe unë ju premtoj nga dita që ne marrim një delegim kompetencë ose një dorëzim kompetencë që universitetet se bëjnë dot, brenda 1 jave aty universiteti ja bën Bashkia e Tiranës. Por këtë histori që ne bëjmë punë dhe pastaj thonë pse na shkelë kompetencat, siç pam në gjithë këtë debat, nuk do doja ta kishim për Bashkinë e Tiranës, kështu që e konsideroj këtë një ftesë të hapur, për sa kohë që ky këshill i ka vendosur kryesisht me konsensus të gjithë këto diskaunte, është shumë e rëndësishme që dhe universitetet na thonë duan t'i përdorin dhe nëse duan ndihmë logjistike, mund ta bëj Bashkia e Tiranës. Ndërkohë, dua që të sqaroj disa nga vendimet e sotme dhe t'i kaloj shumë shkurt para se të kalojmë diskutime dhe në votim. Vendimi i parë është për propozimin e dhënies ndihmës ekonomike për periudhën 1 deri në 30 janar 2019. Nuk besoj që ka nevojë për koment, është pak a shumë njëjti numër që sistemi nxjerr për Bashkinë e Tiranës dhe ne formalizojmë. Për miratimin e pagesës persona me aftësi të kufizuar dhe invalidët e punës për periudhën 1-31 janar 2019, edhe kjo është dokument. Për miratimin e kompensimit të çmimit të energjisë, prapë kjo është dokument. Këtë të energjisë ne e bëjmë gjithmonë për muajin e kaluar, duke qenë se çmimi paguhet, do energjia paguhet muajin tjetër. Për miratimin e familje përfituese nga fondi i programit ndihmës ekonomike deri në 6%. Pra, ky është fondi shtesë që ne japim për familje që ndoshta sistemi nuk i kanë nxjerr fitues, por që ne e dim nga njësitë që janë historikisht familje me ndihmë ekonomike dhe ka nevojë. Pra ky është bonusi top up i bashkisë. Për trajtimin me bonus qiraje disa familje që nuk mund të përballojnë qiranë e tregut, i keni parë besoj familjet në komision, i keni parë dosjet e tyre, kështu që edhe këtu besoj që ecim shpejt. Për miratimin e kriterëve dhe procedurave dokumentacione dhe sistemit pikëzimit për përdorimin e fondit kushtozuar deri në 6%, është thjesht saktësimi i gjithë procedurave. Ndërkohë,
për miratimin e listave të nxënësit të arsimit parauniversitar në institucionet arsimore publike që përfitojnë bursa për vitin shkollor 2018-2019. Kam përshtypjen që për arsimin parauniversitar kjo kompetencë është ende me bashkinë, ndërkohë që me ndryshimet e reja, si me çekun e bebes, VKM-ja ka përcaktuar që bursat për studentët, pra të ciklit universitar, do t'jepen në një formë të ngjashme me çekun e bebes direkt në fakultet edhe në universitet, ndërkohë ne jemi pilot kur vjen puna te konviktet studentore, por ndërkohë që jemi në mënyrë taksative menaxher të drejtorive të konvikteve të shkollave të mesme, konvikte kryesisht që strehojnë nën kujdestarin e të rriturve, fëmijë ose nxënës që vinë nga vende të ndryshme të Shqipërisë apo dhe rrethina Tiranës që nuk e kanë mundësinë në vajtje ardhive dhe besoj që ato janë në situatë shumë më të mirë pas u liruan që në vitin e parë. Ndërkohë, pika 8, për një shtesë në vendimin e Këshillit Bashkiak për miratimin e kriterit për caktimin e zonave të administrimit dhe në zonave të destinuara për parkim dhe tarifa të shërbimit parkimit administruar nga Bashkia e Tiranës së ndryshuar. Tani, për këtë kam dëgjuar aq shumë çuditëra që qartazi vijnë nga njerëz që s'kan lexuar relacionin. Nuk e japim me koncesion se jemi të shmen, të japim një gjë që mezi e krijuam dhe që po del shumë e dobishme për Bashkinë e Tiranës, agjencinë e parkimit ta japim me koncesion, si me budallenj. Por kemi pasur raste, një rast konkret, ambasadori ynë në Turqi, i cili thotë me numrin tim turk unë nuk e paguaj dot, edhe pse është shumë konveniente kjo që keni bërë me pagesë. Kështu që shumë njerëz, sidomos dhe turistë, kanë kërkuar të ketë një automat, siç ka kudo jashtë, çdo 100 metra, çdo 500 metra ai ta vendosin, që të kemë mundësi ta paguaj dhe me xheton. Ka dikush tjetër që thotë unë jam klienti i M-Pesës ose i Easy Pay, pra kam një aplikacion që portofoli im financiar është në formën e një aplikacioni. Dhe duke qenë se është e tillë, thotë unë i kam aty paratë që shpenzoj për konsum publik. Pse ma mohon të paguaj? Pra, thjesht kemi shtuar gamën e pagesave, siç e kemi bërë fundja me ujin dhe me energjinë. Po të shkoni në tabelat ku paguhet uji dhe energjinë, çka kemi pa logo aty nga e cila ti mund të paguash ujin dhe energjinë, ato logo tani ja kemi bërë të mundshme ose një pjesë më të madhe të tyre edhe pagesës parkingut. Kështu që besoj që është shtëruse edhe sa ajo që ma biti sot mëngjes që më pikë sabaut, robi që s'është këtu sot, po që sa u dënu për shpifje, nuk është tharë boja e dënimit për shpifje, se si doli koha si ka prodhë dhe ka përceu 3 televizione në përbanaqe sot për shpifjen e radhës, kështu që e shoh që e ka nda menin do t'i bëj gjithë shkollat e Tiranës me kompjuter, nga lekët e gjyqeve. Po bëhet fjalë vetëm për mënyrën e pagesës. Pra, për ata që janë të huaj dhe thonë, unë mund vendosh qilekshin si gjeton dhe të marrë një faturë dhe ta vë ke xhami, apo ata që kanë le themi portofolio aplikacionesh elektronike në telefonin e tyre dhe paguajnë nëpërmjet apit që mund ta kenë lidhur me llogarinë e tyre bankare. Shumë zhurmë për asgjë dhe besoj që kjo është shtëruse dhe për gjithë teoritë e konspiracionit, se s'po dinin kujt ja faturonin këtë koncesionin dhe s'po i gjenin dot kush po e merrte. Se merr asnjëri e mban Bashkia e Tiranë, edhe lekët i bëm pem siç i kemi bërë gjithë këto kohë. Ndërkohë, dua që t'ju njoftoj për disa shtesa dhe ndryshimet vendimet të Këshillit Bashkiak për sistemin e taksave tarife vendore për qytetin e Tiranës, bëhet fjalë vetëm për transferimin në kushte provizore. Parku Olimpik administrohej nga Pallati i Sportit Aslan Rusi, Partizani, pra në një distancë qoftë edhe logjistike, pra duhet shkonte pastrusja nga i vend ke tjetri, ja kalojmë agjencisë parqeve sepse është gjithsesi brenda hapësirave të parkut të madh, ata gjithsesi kryen shërbimet, kanë dhe zyra në pjesën e zyrave, kështu që bëhet fjalë vetëm për këtë kalim dhe pyetja është kush administron atë fin që paguhet për të mirëmbajtur Parkun Olimpik. Unë e di që ka shumë klube private që mendojnë që Bashkia e Tiranës Parkun Olimpik duhet ta ofroj falas, ju bëjmë dije që kostoja ta mirëmbash Parkun Olimpik me pastrimin, me amortizimin, me energjinë, me ujin është 23 milion lekë të vjetra në muaj. Pra, nuk është pa kosto. Dhe po nuk u mirëmbajt amortizohet si shumë gjëra që lihen pa mirëmbajtje. Kështu që për këtë arsye është e njëjta tarifë, por nuk e bën më Pallati i Sportit Aslan Rusi, e bën Agjencia Jonë e Parqeve dhe Rekreacionit. Kemi pasur një peticion, besoj ju ka ardhur një kopje dhe ju, nga Komiteti i Veteranëve për të nderuar dëshmorët e 4 shkurtit. Jemi në prag të asaj dite përkujtimore. Bëhet fjalë për të nderuar 84 qytetarë Tiranës, viktimat masakrës së 4 shkurtit të vitit 1944. Ka qenë një kërkesë konstante për këtë Këshill Bashkiak. Unë besoj është në nderin ton, pavarësisht bindjeve politike, që
për 84 martirë të masakruar në një nga masakrat më të dhimbshme të luftës dytë botërore në qytetin e Tiranës, bashkia jonë të marrë këtë vendim që është në dignitetin e qytetit tonë, po sidomos në respekt familjeve të veteranëve edhe të dëshmorëve të luftës. Ndërkohë, vendimi tjetër është i ngjashëm për emërtimin e shkollës mesme në Kasall të Zallherit Ahmet Boja, ka qenë gjithashtu një peticion i ardhur nga komuniteti i qytetarëve të Zallherit, për vendosjen e pllakatës në nderim të piktorit Qamil Grezda. Piktori Qamil Grezda ka lindur në Gjakov në maj të 1917-s, vjen në Tiranë dhe ka jetuar këtu. Shkollimin dhe artistët e mëdhenj si Odise Paskali dhe Abdurrahim Buza. Në vitin 1939 u pranuan në Akademinë të Arteve në Rom dhe Grezda shquhet për kreativitetin e lartë shprehjes, ku dallohen portretet si Romania, portret plake, portret gruaje, Shkodrani dhe tjera. Ai shquhet për pikturime e figurave historike si Bayram Curri, Isa Boletini, Gryka Kaçanikut, Lidhja Prizrenit, Hasap Prishtina, disa nga ikonat e themi të pikturës shqiptare. Në Galerinë Kombëtare të Arteve dhe në Tiranë ruhen 33 vepra të tij dhe Kuvendi Popullor i asaj kohë, Republikën e Shqipërisë në 85-ën i dha urdhrin Naim Frashi. Kështu që ky është një vlerësim për piktorin Qamil Grezda, ndërkohë siç e keni vënë re dhe siç ndoshta keni parë nga njoftimet në media, Bashkia e Tiranës fal vendimit të Këshillit Bashkiak është bërë tashmë pronare në hipotekë e shtëpisë së Tiranës shkrimtarit madh Ismail Kadare, shtëpia që ndodhet te pallati me kuba që një i Max Velos. Bashkë në këtë Këshill Bashkiak kemi miratuar të dy buxhetet, pra kemi bler atë shtëpi, i kemi shprehur dhe familjes Agolli interesin gjithashtu që qyteti të rrisi gamën e vet të ruajtjes muzeale, sidomos të këtyre personaliteteve, kështu që në momentin që ata janë gati, ne duam që 2-3 kate në atë pallat i kthejmë në hapësira muzeale. Kemi rekrutuar si bashki Elisabeta Terranin, ndoshta nuk e njihni personalisht, është arkitektja që ka bërë shtëpinë e gjetheve dhe për këtë do e ka parë, është punuar me një cilësi të jashtëzakonshme dhe me shumë shije dhe tregimi atyre historive të dhimbshme. Kështu që kemi rekrutuar kontraktuar për të bërë kthimin muze të apartamentit të Ismailit dhe të Helenës në Tiranë. Ndërkohë, me buxhetin që kaluam në dhjetor, i gjithë pallati do të rikonstruktohet, kështu që mendimin e Max Velos për ta çuar projektin deri në fund, siç e keni parë tek faqja e unazës vogël, e shkoni që është si e prerë, ndërkohë kubat vazhdojnë anën tjetër, pra ka një lloj asimetrie, ka dhe disa ndërtime pa leje ca njerëzve të fuqishëm ose ish njerëzve të fuqishëm nga mbrapa pallatit, kështu që do pastrohet i gjithi, do bëhet volumetria siç Maxi kishte planifikuar në fillim, edhe besoj që do jemi krenar që në prill, që është duket dita ndërkombëtare e letërsisë, ne do të kemi një tjetër hapësirë dinjitoze në Tiranë, sidomos për një ikonë që ka kaluar kufit e Shqipërisë, dhe besoj që vetëm brenda një hapësire këmbësore, siç është sheshi Skënderbej, mund qofësh dhe bunkartin, edhe shtëpinë e gjethe, edhe muzeun e Kadares, me pak hapa më tutje pazarin e ri, kalaja e Tiranës. Sot ju njoftoj që filluan një aksion tjetër për të çliruar segmentin e dytë të kalas së Tiranës. Do postoj pak më vonë disa fotografi, do habiteni që në mes të Tiranës, brenda kalas, për gjithë ata që u lërasin për trashëgimin, krejt papritur si kishim parë këto. Bën gjithë ato tollovi për pjesën e kalas që hapëm, dhe që ka dalë një mrekulli, dhe një tjetër atraksion, dhe shruajtur pjesa e vjetër, duke e bërë dhe funksionale për njerëzit. Kur të shikoni fotot se të shishte ky segmenti dytë ku një lloj moteli nga ata me orë kishte pushtu gjithë pjesën brenda të kalas, aty do habiteni se si ne i nxjerrim syt njëri tjetrit komplet për shumë zhurmë për asgjë, dhe ndërkohë traun në syrin tonë nuk e shohim. Kështu që sot filluam një aksion tjetër pastrimi aty, dhe unë besoj që do jetë nderin tonë që siç punuam këtë mandat, vazhdojmë më tutje të pastrojmë dhe të qërojmë gjithë të zgëqët, të cilat të pastruara realisht mund dalin pa dhe mund të kthehen atraksione turistike për Tiranën. Ndërkohë, dua t'ju njoftoj se në shkurt bëjmë 99 vjet kryeqytet, kështu që viti tjetër le themi do të jetë viti jubilar 100 vjetorit të Tiranës, por jam shumë i hapur edhe dua t'ju bëj një ftesë, nëse ju mendoni nga të gjitha grupet në Këshill Bashkiak që ka personalitete, figura të rëndësishme të këtyre 100 viteve në Tiranë, që qyteti si ka vlerësuar ose nuk kanë marrë vëmendje ose duhet të organizojmë një simpozium apo një ekspozitë apo qoftë edhe një çmim apo dhe ti në gjuhën popullore dhe ti sajdisim dhe t'ju shprehim një esencë mirënjohje, ju lutem i bëni me dije që dhe kabinetit dhe protokollit kemi mundësi që të tregojmë respekt, teksa futemi në vitin e fundit vetëm të shekullit të parë të Tiranës.